Qa ke? Ngela duke i bërë reklamë, them, atyre që na sjellin bukën. E s'ta kanë sjellë akoma. E pse s'jau kanë sjell? Hmm? Pse s'jau kanë sjell? Jo, më do na sjellin, po varet pak ma vonë ndoshta. A keni hangër ndonjë gjë? A doni mi ju sjell ndonjë gjë për të hangër? Jo, më se hangër mëngjes. Tash i hangërm nej Bana King. Bana King? Ja, Bana King gjithmonë aty për ne. Se na i solli ti? Po, a keni tjera? A doni mi ju sjell akullora kemi, ndonjë gjë? Kemi. Po ta duan të them unë. Ha? Nëse do më duan, do të them unë. Nuk kuptova. Në qofë se na mbarojnë, do të them unë. Okej. Që do? Qa? Proshut. Qysh? Për të shkojmë akte Proshut apo crudo? Qa tha? Jo veç, nej proshut them. Ka proshut A, pule? po, jo, s'ka proshut pule, s'kanë sjell më. S'ka asgjë. Veç që doni Veç derri. kësi tjera që janë jau sjelle. Edhe derri po pati, thot. Okej, Po pastaj, jo tash. okej. E gjë tjetër, a i keni qetësu gjakrat, se dhe ju i shikon pak. Si? A i keni qetësu gjakrat? Këtu më? Aha. Po këtu mirë jemi ne, veç mirë është apsaj këtu. Miri ka qenë gjithmonë outside. Ha? Miri ka qenë gjithmonë outside. Jo, po pse dje miri... Dje për miri ka ndodhur shumë gjona. Para menoje vetë. Shumë edhe asgjë njëkohësisht. Jo, jo, shumë vallaj. E ka kap prime po në mënyrën më të shëmtuar të mundshme. A tho? Po, pa dyshim. Ta shpjegoj fije për pe kur dal, po. Veç më kishin nxjerr sot se nesër i bie me dal me pam prime ti çka ka ndodhur. Pa e herë ta vonë, e kam ditë se do i dali fytyra, Ja, që po ka tregu. Se merr të menja sot. Dje, më fal. Jo, s'ma merr të menja aty. Dje.